Përdoi transferimin e ditë e Lege e Varshavës me një prezantim për kampionit madh. Klubi polak konfirmoi besimin e madh për sulmuesin shqiptar, që nga ana e tij e konsideron aventurën e parë europiane si realizimin e një ëndre. I duhet ende të tregoj veten në fush, por deri atëherë te Legia e Varshavës duken të bindur se kanë bërë një blerje të madhe. Konfirmimi për këtë vjen nga mënyra se si gjigandët e futbollit polak zgjodhën për të prezantuar Ernest Muçin, i transferuar nga Tirana. Sulmuesit 19 vjeçari u rezervua një show i vërtet me videoklip dhe photo shooting, ashtu siç ndodh me kampionët e mëdhenj. Nuk mund mungonte edhe një intervistë ku talenti shqiptar i prezantohet tifozëve të skuadrës së re. Menaxheri më tha se Legia ishte interesuar për mua që një vit më parë. Isha kaq shumë i lumtur. Është një klub dhe mundësi e madhe për mua. Është një ëndër e bërë realitet, mezi presë të dalë në fush. Muçi prezantohet te Legia me statusin si një nga talentet më të mëdhenj të futbollit shqiptar, por ky titull nuk ia zbe modestin futbollistit. Kështu thon, por tani që jam këtu është pak ndryshe. Duhet të tregoj veten dhe të luaj për skuadrën duke dhe 100% shintim. Dua të rritëm këtu si futbolist. Është një mundësi e re, është sfida ashpër, por jam gati të përballem. Ernest Muçi u transferua për 500.000 euro, ndërsa Tirana mban 10% të kartonit dhe pret të fitojë edhe 100.000 euro të tjera nëse Legia shpallet kampion në Poloni. Nga ana tjetër, vetë sulmuesi ka firmosur një kontratë deri në qershor të vitit 2024.